Ja, ku jemi të dashur miq për të vijuar me bisedën. Jemi në prag të festave të fundvitit dhe padyshim që të gjithë kemi nisur të vendosim në shtëpinë tonë simbole të ndryshme që i përshtaten kësaj atmosfere, po secila prej tyre në fakt ka një kuptim. Veç kësaj, për natën e vitit të ri ka disa rituale, po themi që ndiqen në vende të ndryshme të botës, gjëra nga më interesante, po dhe nga më ndoshta edhe të çuditshmet, po të ndryshme në fund të fundit mund të jetë fjala që mund ta përkufizojmë të gjithë. Për të folur për këto besytni, për këto rituale, për këto zakone dhe për këto simbole, kam Altin Bogdanin, ekspertin e okultit. Faleminderit shumë që jeni me ne. Faleminderit ju për ftesën. Unë po lexoja disa informacione, Altin, dhe ishin për shembull, do të them vetëm një grup fillimisht që ishin së bashku. Mos e pastro shtëpinë, mbushe kuletën plot, hap derën në mesnat, mos u largo nga shtëpia dhe puthuni. 5 gjëra që renditeshin në një grup, le të themi, gjëra që ne duhet të praktikojmë. Të mendosh, ne shqiptarët me siguri nuk praktikojmë asnjërin, se të lëm shtëpinë pa lar për 31 dhjetor mama tona nuk ka mundësi fare. Përkundrazi, bëjnë punët me themel. Kuletën plot për vit të ri ke shpenzuar aq shumë, se di arrin do ta mbushësh aq shumë. Të hapësh derën në mesnat, nuk e kam dëgjuar ndonjëherë. Të mos largohesh nga shtëpia këtë vit, s'ka kush largohet, po vitet e tjera gjithë mbas 12-s ishin jashtë. Për të puthur, mendoj se janë puthur të gjithë. Si të duken ty këto? Këto vinë edhe në formën e besytnive, praktikisht, që të kuptojnë dhe besytnin, do të thotë, do të thënë që është ngritur një mit rreth këtyre. Dhe këto, si burim, këto e kanë nga ajo që quhet rëndom ndryshe dhe kultura pagane. Kultura pagane është do të thënë një kulturë parakristiane që besonin ke perëndit, dhe kur themi besonin ke perëndit, praktikisht do të thotë që besonin ke arketipet e energjisë, ke forcat e energjisë. Dhe, përsëri, po t'i referohemi Biblës, që në Biblë thuhet Zoti e krijoi njeriu si pas shëmbulltyrës së vet, rasti konkret, kjo do të thotë, kur themi shëmbulltyrë ose imazh, do të thotë ajo që quhet, që ne e quajmë dhe imagjinat. Dhe praktikisht tash, kjo, se du të shpjegoj mitin tash të këtyre elementeve që ju trajtuat, do të thonë për punën e mbajtjes së kuletës, të puthjes, të shtëpisë palar, gjithçka kjo ndodh për arsye, sepse do shpjegoj edhe një dukuri më të vogël pse kjo ndodh për vit të ri. Kur ne themi që në datën 22 dhjetor deri 25, edhe ajo që quhet si krishtlindje, në fakt është mit. Dhe kur thuhet për krishtlindje, do të thotë që dielli nga data 22 deri në datën 25 ai rrin në pozicion të palvisur. Nuk lëviz fare, do të thonë as ka jugu, as ka veriu. Dhe ky quhet edhe solstici i dimrit. Unë kam edhe solsticin e dimrit, do më thënë, edhe hermetik, por edhe druid. Dhe më thënë, si pas dy këndvështrimeve të ndryshme, si praktiko, si ritual, në kuptimin do më thënë për të sjellë një jetë sa më progresive, sa më të mirë, sa më të pashme në raport me vitin që ne kemi lënë pas. Sepse, këto tre ditë, të? Po, këto tre ditë. Dhe tashma, pse e shpjegova këtë si dukuri? Sepse duhet shpjeguar procesi, jo thjesht vetëm efekti narrativ. Do të thënë që kjo ka ndodhur kështu, se kur ne tregojmë, jo vetëm histori, në nivel, pa shpjeguar procesin, pse kjo histori është zhvilluar kështu ose kjo dukuri sociale, atëherë ne qytetarëve nuk i ofrojmë asnjë gjë. Do të thënë ai nuk kupton asgjë, sepse për histori gjithkusht mund të klikoj Google-in aty. Mjafton vetëm kjo informacion. Mjafton edhe. Mjafton. Çështja është ata besojmë apo jo? Praktikisht nuk them po. Pse? Sepse kur ne bëjmë këto procese, dhe unë kam thënë dhe në emisionet të tjera bashkë, do të thënë që gjithë sekreti është ke kujtesa fotografike. Dhe kur themi kujtesë fotografike, dhe për ne e përdora dhe shumë që Zoti e krijoi njeriu si pas imazhit vet, dhe më thënë, kur të si pas imazhit vet, qëfar do të thotë imazh? Figura vet, apo jo? Po. Atëherë, dhe ne, që aspirojmë të gjithë, do të thënë harmoninë, Zoti, që Zoti ka krijuar gjithçka me dashuri, me harmoni, me paqe, të gjitha këto element që ju renditët, të gjitha këto kanë të bëjnë për prosperitetin e një qenie njerëzore, do të thënë, nga ky vit në vitin tjetër. Pse kjo ndodh pikërisht në datën 25 dhjetor? E tutje. Kur themi ne, nga data 22 deri 25, dielli ripushim, në datën 25 ai fillon merr nga veriu. Dhe kur merr nga veriu, që ndryshë edhe në trigonometri, kjo quhet këndja zimutal. Mirë për në të gjitha shkencat artet okulte, plus edhe shkencat eksakte, deterministe,
si geometri, matematik, fizik, kjo është vërtetuar, domethënë që është provë e saktë, domethënë provë shkencore, fakt shkencor, që materia manifestohet në veri. Do të thotë, kur dielli fillon merr nga veriu, rrit aktivitetin dhjetor, atëherë rriten gjithë potencialet energjetike të çdo qenie njerëzore. Dhe sa më shumë imazhe të mira të kemi ne për jetën tonë sociale, se këto elementë që ju trajtuat, këto kanë të bëjnë për marrëdhënien ndërvepruese sociale, jo thjesht vetëm për marrëdhënien domethënë interiore, personale të çdo individi. Do të thotë që ky si mit ose si besytnik është saktë. Është saktë. Ka diçka shumë pozitive që kur ne arrim, amplifikojmë atë si energji, kjo galvanizohet. Dhe procesi galvanizimi, se është proces fizik dhe ky, ka të bëjë me që ne emetojmë atë lloj frekuence, atë lloj imazhi, dhe është destinuar të manifestohet që ne të kemi një vit më të qëndrueshëm, më të mirë. Pra bie me datën 25 dhjetor, duke qenë se ka mundësi që të marrim energji më të mira, duhet të fillojmë dhe të mendojmë pozitivisht vetëm në niveli i serotoninës. Sepse serotonina është neurotransmetues. Atëherë çfarë ndodh? Trupi i njeriu ka 12 organe jetike ose vitale. Përfshi organi i fundit është lëkura. Sa lëkura është organ vital, jetik. Që ka të bëjë me shisjen e prekjes ose me taktilin e quajmë në psikologji. Të 12 ato organe, këto korrespondojnë me 12 planetat. Dhe kanë muzikalitetin dhe vibrimin për çdo planet për katër. Dhe kanë po atë ngjyrë, atë sekretim hormonal. Mirë, po tashmë gjysma e trupit është elektrik, gjysma është magnetik. Atëherë këtu kemi dhe mjek që na ndjekin ndërkohë, mjek, fiziolog, endokrinolog, e kuptojnë domethënë që gjysma të organeve sekretojnë neurotransmetues, gjysma sekretojnë hormone. Do të thotë, neurotransmetuesi është elektrik që vjen nga imazhi, kurse hormoni është magnetik. Do të thotë që ky imazh është replikuar dhe është manifestuar në materie, se po e lidh përsëri me efektin e diellit. Ç'do të thotë? Në datën 25 fillon rritet aktiviteti i sekretimit të serotoninës në nivele më të larta në qenien tonë. Dhe sa më lart jetë serotonina që sekretohet në gjendrën pineale, aq më shumë në mënyrë harmonike sekretohen, nxiten dhe neurotransmetuesit dhe hormonet e tjera. Dhe kjo sjell dhe një ekuilibër në qenien tonë, domethënë si mendërisht, shpirtërisht dhe fizikisht. Gjithmonë unë dua të di se si e bëjmë këtë praktikisht. Pra këtë rritje në këti hormoni, dhe themi, praktikisht si mund të arrim, përmjet këtyre besytnive, po themi? Shiko, besytnit në ka në erdhur edhe invers. Një pjesë në ka erdhur me konotacion negativ, për të në trambur, dhe një pjesë në ka erdhur me konotacion pozitiv. Atëherë, ne, si shoqëri, si njerës, ne do të futemi në lumtime të thella. Dhe duke kuptuar, gjërat që ne na bëjnë të ndjemi mirë, mirë, në kuptimin do të thonë, jo të ndje mirë, unë duke të dëmtuar ty, po kur themi mirë, do të thonë, është ajo filozofia utilitariste, që bëjnë gjithë mirë ndaj vetës, por dhe ndaj grupit ku tje. Dhe ti këshu ruan edhe atë vibrimin harmonik të sekretimit, një vetëm hormonal, por edhe të një shoqërie të shëndetshme. Këshu që gjithë shka varet ke imazhi, dhe prandaj, do të thonë, edhe kur ti portofolin e mban plot, po, fillon e mendon që... Për që e mendon, ti e ke krijuar atë hartën tënde të pasurisë. Sepse ti e ke krijuar imazhin dhe vetë. Nga imazhi që ti ke krijuar, nuk është ato do të të vinë parat nga xhaku. Sigurisht, nuk e sill babagjyshi. Ti, pikërisht, pra, nuk ka asgjë, domethënë që edhe këtë nuk duhet të keq interpretuar ky term, ky nocion, por ne nëpërmjet këtij imazhi, duke rritur dhe nivelin e serotoninës, si thash ne do krijojmë rrethana të tilla, intelektuale, në përmjet punës, në përmjet ndërshmërisë, që të arrim të rrisim, do të thënë, progresionin e të mirave materiale. Do të thënë, në rastin konkret që ne i quajmë këto para, euro, gjithë shka, do të thënë. Si ti doni, lek, para, jen, dolar. Unë tani do marë disa, le të themi, tradita që ndjekin disa shtete në përbot dhe ne së bashku i komentojmë ja vlen të bëjmë apo jo një gjithë të tjilë. Danimarka për shëmbull ka për zakon thyrjen e pjatave për vitë të ri. Thyrjen pjata për të hequr të keqen. Këtë kemi përdo një emision tjetër bashkë për thyrjen e pjatës. Pra, në bashkë thamë syri i kesh kishtë thyrë pjatën, në këtë rast i bje ta thyrësh vetë. Pikërisht, edhe po ta thyrësh vetë për syri se kristali, ka të bëjt për të thyrë një energji të vjetër. Po, da thyrësh me dëshirën tënde. Po, mi po, tashma,
Për shumë dhe bënda një marka se ne duhet të kuptojmë një gjë, që kur ne jemi kulturalisht të ndryshëm, sepse jemi në mjediset të ndryshme, të zhvillimit të ndryshëm, në që se Danimarka e bën këtë, ka tje ajo e ka funksione. Pse, se ata e besojnë një gjithë të tjilë, dhe kur e besojnë, si popullë amplifikojnë atë, si parim, si proces, dhe kur amplifikojnë, praktikisht do në thënë ata e sjellin të mirën, sepse ndryshon rrethanat vetë, kurse këtu në Shqipëri, gjithçka është individuale. Do thënë, ne, nëse do t'i, se kjo është edhe procesi i gabuar, do më thënë që Po ndoshta dikush që e bën mund ta besoj kur e bën, sepse ajo absolutisht, po prandaj kur e mëson si gjë, për shembull, nuk e di as ky i pjat funksionon individualisht, po ta bësh, gjithkush që e beson, ajo funksionon. Pse? Sepse përsëri unë e lidh me atë imazhin që folëm më parë. Do të thotë, kur ti mendon, më fal, jo ti se e kam shprehur, do të thonë unë ose gjithkush, do të thënë që Kur mendon që unë do të eliminoj shumë vese, shumë gjëra që i kam pasur këtë vit, që futem në një mekanizëm reflektimi, dhe mendoj, në përmjet të i procesi, do më thënë thyrës së një pjate, unë gjithë të keqen time, do më thënë gjithë të vese, unë i largoj, ajo funksionon, unë i largoj. Funksionon. Do thënë që ajo funksionon. Në më që gjithë shka është individuale dhe varet ke forca e besimit edhe ke mënyra. Do thënë, duhet kuptuar procesi, sepse... Pa tjetër, ne thjesht bashkë shohemi, hedhim një sy që Çfarë mund të ketë, çfarë baze të vërteta mund të ketë kjo? Pastaj secili nga teleshikuesit duke dëgjuar, këto janë edhe në formën e kuriozitetit, ëh, se Absolutisht. Jo të gjitha për shembull e dim që se si bëjnë vendet e ndryshme të botës. Për shembull, Afrika e Jugut thotë të hedhësh mobilje nga dritarja. Të vjetrat, mobilje të vjetra të hedhësh nga dritarja, zakon. Është rraca dogone, këta besojnë shumë edhe ke vudut. Ëh. Do të thonë besimi i tyre religjioz. Vudut janë ato kukullat. Kukulla, po. Pa. Edhe këta tashmë, edhe që besojnë, ke ato, ata kryojnë trupat dritë me ato. Ose ndërtojnë elementarë, që fusin elementarë aty, dhe praktikisht varet ke nivelli i magjisë, do të thënë, ose mënyrë si e i amplifikon, si e përdor. Pa. Dhe Afrikanët, për shumë, nga rastin konkret, kërë bërë me udhjen e mobiljeve, ata e mendojnë dhe amplifikojnë zirin pikrisht atë të keqe, do të thënë, si që përdorin... Danezët që përdorin pjatën. Në Skoci, për shembull, thuhet që duhet bëni zgjedhjen e duhur për mysafirin e parë të datës 1 në shtëpi. Në fakt, këtë gjë unë kam dëgjuar edhe në Shqipëri që e praktikojmë. Personi që shkel për herë të parë mbas orës 12, duhet jetë i zgjedhur mirë që të jetë fatcielës, të sjellë energji të mirë në shtëpinë tonë, të jetë i mbarë, i thënë ndryshe. Pikërisht, skocezët që unë e di shumë mirë, thë, skocezët besojnë më shumë ke druidizmi. Dhe ata janë druid. Religjoni tyre është druid, druidizmi është një lloj mistike, ose një lloj magjie që vjen që nga lashtësia, dhe përsëri nga termi druid, sa ata besojnë dhe ke lisi shenjt, nëmën ke pema, praktikisht origjina tyre është shqiptara. Dhe thëmë, prandaj ne, si në shqiptarë, si skocezët, e kemi të njëjtë. Se është origjina shqiptare, nuk e kuptova? Po, kjo vjen që nga lufta e Trojes. Po? Kur ra Troja, praktikisht familjet princërore të Priam Dardanit u detyruan të thonë që të largohen. Sa gjithmonë kjo dihet, gjithmonë kur rrëzohet një qytetërim ose një perandori, praktikisht do të thonë prisit e ati qytetërim janë të destinuar që t'ikin. Edhe ata kanë emigruar. No, nga Shqipëria, si fillim në Itali, nga Italia, një pjesë që ndrovi aty e Trojanëve, një pjesë tjetër iku në Skoci. Dhe skocezët kanë tradita dhe kultur tipike si në shqiptarë. Bilemi dhe temperamentin e kanë një sojsinë. Kemi të njëjtin temperament. Dhe kur kemi të njëjtin temperament, prandaj dhe ne, kulturalisht në përputhemi jashtëmasëve ata. Dhe praktikisht ata për shumë kur e identifikojnë këtë që personi i parë që më hynë në shkel, që ne kemi traditë të vjetër këtë, pa. Në shpi, ne përpiqemi të identifikojmë fatin e ati viti në bas të fatit që e ka ndjekur personi që ne ka shkelur për e të parën e në shpi. Në qofë sa i është një njëri sukses që mi mirë, ne atëre kemi krijojmë atë bestytnin që ne do në ndjeki një fati mirë. Pa. Në qofë sa është e ka të luhatshme ose të lëkundur, ne fillojmë e krijojmë mirë po përsëri, se ne nga që kemi bërë shumë emisione. Prandaj ndoshta ne themi që ti jeni fëmijë zakonisht ata që shkelin të parët në shtëpi, se janë më të pastër. Se fëmia është i pastër, është dritë. Po. Pse është më i pastër fëmia? Ne, unë ti gjithë ne të rriturit,
ne kemi të modifikuar unin. Pse kemi të modifikuar? Dhe kemi bërë dhe në emisionet të tjera në përmjet sugestionëve, në përmjet auto-hipnozës, ose hipnozës kolektive. Mm-hmm. Se kemi diskutuar dhe tjetër që ne të gjithë jemi të hipnotizuar nga një model social. Teori përbashkët, po. Është përbashkët. Dhe, kur ne kemi, jemi hipnotizuar nga modele, nga sjellje të caktuara, ne do të thënë kemi dhe gjëra që nuk i dimë mirë, sakt. Kurse fëmija është i pastër sepse ai nuk e njeh këtë lloj doktrine, çka mund, çka ke ti, çka gjithkusht tjetër. Dhe prandaj do të thonë ne ato e quajmë, do të thonë ai është i mbar, kështu që keni parasysh në rast se nuk e kishe dëgjuar më përpara, besoj rrallë mund të ndodh. Në Filipinë duhet të gjesh dhe të grumbullosh 12 fruta të rrumbullakta. Pse rrumbullakët? Pse duhet të jetë kështu? Ka ndonjë shpjegim nga okulti? Pikërisht. Pyetja është ajo që shpjegimi që u thash çfarë. Kur ne kemi sistemi tonë diellor ka 12 planete, tash ajo të paktën sipas shkencës është vërtetuar që gjithçka është sferike. Dhe këto 12 frutat, që duhet të jenë të rrumbullakta, këto kanë të bëjnë me sistemin tonë diellor, plus edhe me atë që unë shpjegova, domethënë që është se unë kam botuar dhe si libër Anatomia Okulte e Njerëzit, që trajton domethënë 12 organet e trupit me 12 planetet. Sinkroniciteti, muzikaliteti që kanë ato, ose muzika e sferave, sepse çdo planet ka vibrimin e vet, edhe çdo organ është korespondent me vibrimin e atij planeti. Se këtu hyn në lojë pasandaj astrologjia, astrofizika, gjithçka që ne këtë quajmë dhe astrologji ezoterike. Edhe është pikërisht ajo që thash parë, do të thonë që X planet, për shembull Marsi. Marsi korrespondon me adrenalinë. Adrenalina sekretohet në gjendrën bimëshkore. Mirë, pa adrenalina është shumë luftarake. Mirë, në përmjet sekretimit të adrenalinës, nga gjendja kaotike që ne mund të ndjemi, prandaj dhe Marsi quhet perëndia e luftës, ose Aresi, në kuptimin se i pasigurt, sepse ti je në procesin e vëzhgimit, të një të panjohura. Mirë, po që të neutralizohet, adrenalina ne na duhet të sekretojmë kortizol, pasandaj në zemër. Dhe në këtë proces, duke u sekretuar adrenalin dhe kortizol, kjo është ajo që ne na shkurton jetën. Ose ndryshe, në sistemin qelizor, kjo shkurton telomerët. Telomeri është bishti qelizës, dhe bishtat e qelizave, që quen telomer nga shkenca, çfarë bën ajo? Informacionin që ka një qeliz, në përmjet telomerit, kjo e përçon, në përmjet imazhit, përsëri, në përmjet strukturës, gjeometrika e çon ke qeliza tjetër. Po me shkurtimin e këtij telomeri, u mbet informacioni aty. Qeliza tjetër është destinuar të vdesë. Kështu ne shkaktojmë dhe vdekjen. Do të thotë që dhe bishtat e qelizave, se këtë e them edhe për një disa mjek që i kam miq që janë studiuz, domethënë që po merren me studimin e fenomenit të telomerëve, telomeri vjen si pasojë e sekretimit të adrenalinës. 12 frutat e rrumbullakta, po ka disa gjëra të tjera në lidhje me frutat. Njëra është qëro sheg të kesh sheg e ka Turqia një gjithë t'il, nërsa Spanja ka të hash 12 kokra rrush në 12 sekonda. Prap 12-a që thamë bashkë për 12 planetet, apo jo? Po. Edhe fruti, pse fruti për shumull shega që nga fatësielse? Shega është shkulti Demetrës. Shkulti Demetrës që vjen nga misteret e Leuzinë. Unë kam botuar dhe një libër, Misteret e Leuzinë. Dhe ky libër është marrë nga Vatikani. Kur them është marrë nga Vatikani, ky nuk gjendet në asnjë librari tjetër të botës, është vetëm në Shqip. Nuk gjendet në një gjuhë tjetër, as në anglisht, as në italisht, as në... Dhe më thënë, aty shpjegohet çfarë është vetë shega. Dhe shegën e kemi ne pemën e shenjë. Dhe më thënë, dhe në Turqi, që përdoret kjo, pa. Shega, duhet të reguar që Turqia, se zdoet të keqë interpretojmë edhe nga këto dinamikat politike njërën tjetërën, Turqia në vetë vete është ndërtuar nga Konstantini, që ka qënë Konstantinopoja, dhe thelbi ose substanca e Turqis ose e Konstantinopojës, do më thënë e shekullit 3-4, pas e rëson, ka qënë thelbësisht e ndërtuar me etni shqiptare, ose atërë që që është i Marbër, i Lirë, do të në kena pasë emra shumë të ndryshme në atësire në kohë, përgjatë historisë. Se dhe termi shqiptare është i shekullit 18, do të në nuk eksiston të më përpara si koncept. Dhe brënda këti konteksti, ajo kulti i shegës ka gjelur në Turqi, do të në që nga epoka Konstantinit.
No, që në periudhën e perandorisë... Edhe është fatësielsa? Është fatësielsa, absolutisht. Dhe është vërtetuar dhe shkencërisht, për shumë, të gjithë njerëzit që kanë probleme, sidomos me zorën e trash, me fosfatotinën, se fosfatotina sekretohet në zorën e trash. Dhe përgjithsisht, kur ne ushqemi në mënyrë jo të mirë, me ushqime të thata... Jo shumë të shëndetshme. Jo shumë të shëndetshme, ne shkaktojmë probleme, do të thonë, me zorrë. Dhe shega është një ndër frutat shumë të mirë, më eficient, do të thonë, për pastrimin e zorrës. Kështu që është edhe shëndetshme dhe normalisht prandaj kanë ardhur gjërat në këtë formë. Po është fatësisht se keni parasysh në tavolinën tuaj të keni sheg këtë vit për 31 dhjetor. Një tjetër është italianët han thjerza për festat e fund vitit, me sa diun nga që kanë formën e monedhës, rumbullaket, apo pra që të cilin bërështojnë të ardhërat. Shiko. Quhet kjo? Thjerëza në faktu në këtë drithrat. Dhe kur në këtë drithrat, koncepti drithit është edhe ky, është diçka produkti jetës. Mirë për tashmë, përsëri në një emision tjetër, ne kemi diskutuar disi bashkë në raport me estrogenin. Po? Të shi, estrogeni është hormon tërësish femëror. Dhe kur është hormon femëror, që është mbartur dhe sekretohet në vezorën e femërës, do më thënë që është sjellja, mbartja i jetës, dhe riprodhimi i jetës, këtë nivel hormonal e kanë dhe drithrat. Dhe kuptimi metaforik i konsumit të thjerësave është, do më thënë, rritja nivelit të estrogenit dhe njeriu bëhet më kreativ. Ju femrat riprodhoheni, kurse meshkujt bëhen kreativ në kuptimin e intelektit, të zhvillimit dhe sjell atë progresin e them. Mirë. Disa të tjera janë këtu, unë do t'i lexoj sepse jemi drejt fundit. Brazili për shembull ka si zakon që të vesh të bardha, Kolumbia ka si zakon që të ecësh me një valixhe bosh nëpër shtëpi. Korea e Jugut, sup për shpirtin, të konsumoni sup gjatë festave të fund vitit. Rumania ka të hedhësh një monedhë. Estonia të hani për 7 veta dhe Irlanda të thyesh bukën në mure. A, dhe Bolivia, se nuk e kam lexuar, pjekin monedhat brenda një ëmbëlsirë. Pra vendosin në pjekin ëmbëlsirat me monedha brenda. Të bëri ndonjëra nga këto për shtypi që ka nevojë ta shpjegojmë ndryshe nga të tjerat apo pak a shumë me gjithë ashtu ndikim energjie. Gjithasht është identifikim energjie dhe është ajo që unë thash që parë. Po. Që ne nga që kemi kultura të ndryshme, dhe kulturat e ndryshme që ne kemi mitin tonë. Ata kanë mitin e tyre dhe në përmjet mitin, si ata amplifikojnë dhe si e galvanizojnë atë, si dukurit, kanë një proces të caktuar të tyre dhe brenda këti kontekstit, do të thënë ata i japin një autosugestion vetes dhe duke për këta, ata sjellin atë mirësi. Do të thënë, duhet të kuptuar që gjithçka është autosugestion. Çfarë ne e marim të mirë fillt nga jashtë, e riprodhojmë, e interiorizojmë brenda vetes sonë, ajo ka për të ndodhur. Wow. Kemi vetëm 3 minuta, Altin, për të bërë një parashikim me nëse mundemi për vitin 2021. Si pas teje, si ekspert okulti, si duket? Shiko, unë do të trajtoj në nivelin energjetik, jo në kuptimin social, ose psikologjik. Sepse nuk duhet të spekuloj, nuk duhet të abuzoj në këtë kontekst. Me sa mbaj mundu në një intervjis, më falë se të ndërpreva, në një televizion tjetër, në një emision tjetër, ke bërë një parashikim për zgjedhjet në Shqipëri. Po si kur të dalë ndryshe, çfarë ndodhë? Pa përmendur emra, nuk duhet të them. Absolutisht, pikërisht, prandaj po them. Ekziston mundësia, pse, se gjithçka ka të bëjë me zhvillimin e dinamikës së ngjarjeve. Do të thotë, ne themi kështu. Sa herë që ndryshojnë në shkaqe, janë të destinuar të ndryshojnë dhe pasojat. Atëherë, kur ka X dinamik të caktuar, për shumë, momenti përkatës që ne jemi, nivelli i paknajsis në teksa qeveri është rritur. Do përthënë, të bëjnë zgjedhjet nesër, Partia Socialiste i merë asimer 20 deputet. Mirë po, deri në prill, nuk e dim që farë mund për e të ta. Unë kam shumë qefë që kur të bëhen zgjedhje të ulemi bashkë dhe të diskutem, do të dalë të fjallat po jo, po nese, po e lëmë fare flasim për vitin 2021. Do jeti mbar apo jo, si e sheti? Absolutisht që do jeti mbar, unë besoj, do më thënë, jo vetëm që besoj, por duke u rritur dhe nivelli vetëdijes, dhe kur themi nivelli vetëdije, do më thënë, i marjes informacionet. Se njerëzit, sa më shumë të informuar tjenë, sa më shumë të studiojnë,
është më shumë e vështirë për ta manipuluar. Mm-hmm. Sa më ignorant janë, manipulojnë më kollaj. Pse? Sepse çfarë do lloj sugjestioni që ti japësh një individi të painformuar, praktikisht ai merr a priori do ta zhvilloj atë si veprim. Sa më shumë të informohen njerëzit, është më vështirë për ta kontrolluar ata, për ta manipuluar. Dhe këtu krijohen dhe ato që ne i quajmë ekuilibra. Do të thotë që gjithçka do shkojë në harmoni. Dhe arsyet janë edhe kozmike. Dhe kur themi arsyet kozmike, kur ne themi që në 2012-ën hyrëm në një epokë tjetër zodiakale, do të thotë që planetet kanë filluar të largohen njëri nga tjetri. Dhe çdo planet rrotullohet në të kundërt njëri tjetrit, se po të rrotullohesh në të njëjtin drejtim do përplasesh. Do krijosh ajo që quhet entropi. Sepse termini entropi është spekuluar këtu. Entropi do të thotë bashkim. Do thotë unifikim. Mm-hmm. Mirë po, derisa gjithçka është ndarë njëra nga tjetra që kanë distanca tyre dhe ndërveprojnë një planetet ose ysit ose vetë gjithë kozmosi në mënyrë simetrike, kjo do të thotë që nuk ekziston entropia. Dhe entropi ne quajmë kur ndodh për shembull një me fizikë, me koncept fizike. Pa. Kur ndodh shumë çarje një ylli gjigant. Pa. Edhe kurse në rastin konkret, kur thash me këto që planetet janë duke u larguar sepse universi është pulminar, është si mushkëria që merr frymë dhe mbyllet. Po. Tashmë Plejada ose sistemi diellor ku ne jemi është një zgjerim. Se këto janë edhe ato që japin dhe atë që ne e quajmë ndryshe, domethënë epokë zodiakale. Po. Ne kemi hyrë në këtë epokë zodiakale, po do ngadalsohet dhe lëvizja. Se kur bien forcat e fërkimit, ngadalsohet lëvizja. Do jetë edhe më ftohtë. Dhe kur është më ftohtë, klima më e ftohtë do të thotë që lëvizja është më ngadalë. Po. Dhe brenda këtij konteksti, prapë me termodinamik, kemi të bëjmë me rënien e presionit. Kur bi presioni, gjërat janë të destinuar të rriten në vëllim. Po. Dhe kur ato rriten në vëllim, do të thotë që njerëzit marrin më shumë informacion, sepse nuk e kanë atë trysnin që të jenë të kufizuar, sepse një ta gjë, domethënë, si të rri unë ose ti ti është kufizuar në një vend, do të thonë 1 metër, 4 që ti të merret fryma. Dhe kur ti je në një hapësirë të madhe që ti shikon pafundësisht, ti ke më shumë aftësi kreative. Do të thotë, brenda kësaj logjike, në kuptimin, më që edhe është dobësuar fusha magnetike dhe kur është dobësuar fusha magnetike, se është vërtetuar shkencërisht kjo, do të thotë që ka rënë presioni. Dhe rënja e presionit do të thotë ajo që njerëzit të sintetizojnë shisat astrale me shisat fizike. Edhe aktivizohet më shumë ai që ne në okultizëm e quajmë syri. Domethënë ti mendon që me rritjen e kësaj inteligjence dhe të gjitha aktivitetit të njeriu do të kemi një vit më të mbar. Kjo është për këtimin. Absolutisht. Unë jam i prirur të besoj. Në fjalë më shkurt. Nga vetmi arsye siç e thash, sa më shumë informuar ti jetë opinioni publik, aq më mirë, aq më progres do bëjë shoqëria. Pse? Sepse frenohet procesi i manipulimit. Në rregull, të kuptova, më duhet ta mbyll se ka regjia një minutë që më thotë duhet të largohemi. Faleminderit shumë Altin. Faleminderit. Ne ishte të flisnim për disa nga këto besë dy ditë vendeve të ndryshme të botës për festat e fundvitit. Besoj mësuam ndonjë gjë të re edhe ne përmes tyre mund të praktikoni. E rëndësishme është të dëshironi, të shihni për mirë gjithçka, të ndikoni në energjinë tuaj pozitive. Ju përshëndes të gjithëve, shihemi nesër. We'll be right back.